ka ardhur koha. Që? Ka ardhur koha që dhe ngrehet. Mendoni se do të ketë protest pensionistëve? Do ketë edhe do të trondisi mirë qeverinë nëse nuk ja vë gishtin kokës për këtë problem. Zotë Xhani, nëse shohim letrat, qeveria nuk do t'ja vë gishtin kokës për këtë problem, paktën deri me kismet nga viti i ardhshëm. Ne kemi pritur dhe presim sa më shpejt një lajm nga kryeministri, nga ministri e financës, nga aparati shtetëror se për pensionistët. Sepse kemi një farë ekuilibri, kemi një farë masë dhe logjike që nuk shpërthejmë pa arsye, por edhe ajo ka ka masën e vetë. Me që jemi të logaritë... Po, po me logaritësim për këtë, po punojmë. Absolutisht.